Moska pretendoi se ka goditur Ukrainën me raketën hipersonike Oreshkin. Sipas agjencisë së lajmeve ANSA, që i referohet burimeve në Ministrinë e Mbrojtjes ruse, këto sulme erdhën si përgjigje ndaj sulmit të Kievit në rezidencën e Vladimir Putin në fund të dhjetorit, gjë që Kievi e ka përgënjeshtruar. Nga sulmi rus, shumë persona janë plagosur në Kiev, ku nuk kanë munguar edhe viktimat, ndërsa kryebashkiaku Vitali Klitschko lajmëroi se mes viktimave ishte një mjek që po ofronte ndihmë në një prej lagjeve të prekura nga bombardimi. Gjithashtu sulme janë regjistruar mbi qytetin e Lvivit, ku raketa balistike ishin me një shpejtësi hipersonike rreth 13.000 km/h. Ndërkaq edhe në Rusi, në rajonin e Belgrodit që kufizohet me qytetin Ukrainas të Kharkivit, si pasojë një sulmi i Ukrainës, mbi 500.000 njerëz janë pa energji elektrike dhe pa ngroje.